Bashkia e Vlorës ka paraqitur ofertën e saj turistike në panairin e turizmit të zhvilluar në Lecce të Italisë. Për 3 ditë me radhë në panairin Business, Turizëm dhe Menaxhim, stenda me foto të zonës historike e të roqi vëmendjen e vizitorëve të shumtë, ndërsa operatorët turistik ofruan mundësitë e tyre akomoduese për kompanitë italiane të turizmit. Kryebashkiaku Dritan Leli ftoi italianët të vizitojnë qytetin shqiptar për të idetit. Sipas tij, promovimi i turizmit në arenën europiane është me rëndësi etike për zhvillimin ekonomik. Rëndësia e turistëve italianë në qytetin e Vlorës, të cilën vlonjatët në vite kanë prekur dhe dy vitet e fundit kanë qenë ato të papriturat e mëdha, ku njerëzit që vinë me traget nga Italia në ditët e verës janë shumë më shumë se sa të themi qytetarët vlonjat apo shqiptarë që jetojnë në Itali. Hapi i parë për të shpërndar ofertën turistike të Vlorës dhe të Shqipërisë në territore të tjera. Në pikë së pari në jug të Italisë, sepse vizitorët që vinë në Shqipëri dhe në Vlorë kryesisht janë më tepër nga jugu i Italisë për t'u qenë prezent, për t'u thënë faleminderit që na kanë vizituar dhe për t'u rikujtuar që ne jemi aty, i ndryshojmë ditë pas dite, përmirësojmë ofertën turistike dhe të bëjmë thirrjen e re të radhës për të pasur më tepër klientë të rinj, më tepër vizitor nga jugu i Italisë dhe jo vetëm. Në panairin treditor, biznes e vendase të qytetit që kontribuojnë në fushën e hotelerisë dhe turizmit, patën mundësinë të shpalosin aktivitetin e tyre për qytetarët italian dhe shqiptar që